Antimafia italiane dhe Guardia di Finanza kanë arrestuar 15 persona dhe kanë vënë në hetim 13 të tjerë gjatë një operacioni për shkatërimin e një grupi italo-shqiptar, të cilët trafikonin drogë mes vendeve të Ballkanit, përfshirë edhe Shqipërinë, Spanjën e Italinë. Nga 15 të ndaluarit, 6 janë shqiptar, një prej cilëve njihet me Novkën Luli. Antarët e këtij grupi trafikantësh akuzohen për prodhim e trafik ndërkombëtar marijuane, hashashe kokaine, pjesëmarrje në organizim kriminal, falsifikim dokumentesh identifikimi, falsifikim parash dhe dokumentesh të tjera. Hetimet e operacionit kanë zbardhur trafikim dhe kanë çuar në sekuestrimin e 700 kg marijuanë, 1 ton hashash, një sasi kokainë, pistoletë dhe 330.000 euro cash. Në kuadër të operacionit janë sekuestruar edhe 3.5 milion euro, mes të cilve 14 automjete, një mjet lundrues dhe një motor. Sipas hetimeve, antarët e grupit përdorin kontakte e komunikim të drejtpërdrejt me furnizuesit, klientët apo persona të tretë duke evituar përdorimin e telefonatave. Në rastet kur komunikimi bëhet me telefon, ata përdorin aplikacione të koduara. Zbulimi i rrjetit u krye fal një bashkëpunëtori të drejtësisë, ish trafikant me rol kyç në klanin mafioz të familjeve Palermiti e Milella. Ata gjithashtu përdorin automjete të modifikuara e mjete lundruese për transportin e lëndës narkotike. Për magazinimin e saj përdorin një garazh në rajonin e Puljas, si edhe një shtëpi që kishin bler me fond të përbashkët, të parave të fituara nga biznesi i drogës. 28 antarët e grupit kriminal danin bashkarisht shpenzimet e banesës, e cila ishte në dispozicion të gjithë antarëve të këtij grupi trafikantësh.